Një ditë më parë fermerët e bashkisë Vaujdes, paditën në prokurinë e Shkodrës, kreun e bashkisë Vaujdes Mark Babani bashkë me drejtoreshën e agjencisë për zhvillim bujqësor dhe rural, Randa Selmanaj, me akuzën se kanë darë në mënyrë abuzive naftën që shteti u subvencionon pas rritjes së çmimeve. Kjo kanë gjallur reagimin e kryebashkiakut të Mark Babani, i cili në një intervistë dhënë për RTSH Shkodra, tha se bashkia nuk bën subvencionimin e naftës, por AZBR. Dhe në rast se emri më është përmendur në prokuri, unë së shpeti do të bëj një padi për shpifje ndaj tyre. Bashkia s'ka lidhje me naftën e fermerëve, absolutisht. Ato kanë plotësu dokumentacionin, e kanë qenë drejtorit bujqësisë, dhe prej drejtorisë bujqësisë është pjesa e AZBR-s që mban rimbursimin me naftë. Kjo është pjesë që ai Sahadi Jugamet i fiksum, se atë punë të mirë që është bën bujqësi, mendohen që me këtë formë dojnë me hellë poshtë, por nuk mund t'jen ato 10 persona që dalin atje e bani dërëncim, nuk i nalë kërkush me ba dërëncim, por thjeshtë në që se ato kanë përmend emrin e kryetarit bashkis, do t'kenë një padi për shpifje, së shpeti. Si pas kryebashkiakut Mark Babani, personat të cilët janë paraqitur në prokuri, nuk janë fermer, por ish punonjës të administratës së bashkisë Vaujdes, që një pjesë e tyre janë të dënuar si falsifikator dhe këtë gjë e kanë bërë për të baltosur opinionin publik dhe figurën e kryetarit të bashkisë. Të gjithë fermerët e bashkisë Vaujdesit e shohin punën dhe e prekin me dorë. Ato thjesht baltosin veten. Pse të dalin ato 10 persona që unë i njofë, që s'kanë punu në herën bësia, s'kanë bëhë, asë janë fermerë, i pjesë janë ishë administratë e bashkisë Vaujdesit, që janë edhe dënum për falsifikator, dhe atë janë mjeshtra për me falsifiku. Por, nuk mund të baltosin opinionin e popullit. Mund bjen keqë që në këtë formë ato kërkojnë që të njëllosin kujtajnë e bashkisë ose administratën e bashkisë, në një kohë kur është punu më mirë. Pse? Do t'ju kthehet në kundërshtim se 80-90% e popullit shërbimi në bujqësi e në vaditje, në kullime, e prej çdo ditë. Edhe pse ato dalin në televizora, në prokurori, në gjithë këto tjerat, për mua është i pik minus. Unë tham të drejtën, po t'japin ide të qarta se si mund të zhvillojmë këtë vend, do t'i mirë prej çka. E du të ulësh edhe në bisedime. Por të dalish dhe të thush, kjo është një pjesë që kryetari i bashkisë na ka dhënë naftën që s'ka lidhje hiç me ta, mendoj që është një model i ult, i model banal, një model që s'dojnë me lanë këtë zonë për mu zhvillu. Fermerët i kërkuan prokurisë të bëjë hetime të shpejta për të mos rrezikuar të prishën të mbjellat sezonale, të cilat nuk mund t'i punojnë dot me çmimin në rritje të naftës. Ata paralajmëruan dërgim të çështjes deri në SPAK, nëse nuk do të ketë reagim të shpejtë nga prokuria.